Skënderbeu është duke kërkuar lojtar të rinj dhe me një farë eksperiencë për të plotësuar ekipin pas largimeve të shumta në fund të sezonit të kaluar. Me zyrtarizimin e Julian Amataj si trajner I ri I Skënderbeut ka filluar edhe puna për të plotësuar ekipin me elementë të cilët do të nevojiten Amataj për të ndërtuar një grup të rëndësishëm me qëllim mbajtje në nivele të mira të Skënderbeut. Kështu që afrimet e para duket se janë mbyllur edhe pse zyrtarisht korçarët nuk mund të bëjnë merkat si pasoj e bllokimit të saj nga instancat e tjera të futbollit. Pjesë e korçarëve janë bërë dy lojtarë të rinj që janë prej disa ditësh pjesë e Skënderbeut, bëhet fjalë për mbrojtësin Altin Kovori dhe mesfushorin avancuar Joan Çela. Të dy këta lojtarë janë aktivizuar edhe në ndeshje miqësore të zhvilluar në ditën e ndeshme përballë Korabit. Altin Kovori, 21 vjeç, është mbrojtës qendre dhe sezonin e kaluar ka luajtur në Kosovë në radhët e Kekut. I lindur në 14 tetor të vitit 1998, Govori tashmë 21 vjeç ka luajtur një sezon të mirë me Kekun në kampionatin e fundit. Govori ka luajtur 19 ndeshje në Superligën e Kosovës dhe nuk mund të luajë lehtësisht edhe si mbrojtës qendre edhe si mbrojtës I krahut të majt, duke u kthyer kështu si një xhol për Ahmataj. Futbollisti tjetër është mesfushori I krahut Joan Çela, I cili sezonin e fundit ka luajtur me luftëtarin. Çela ka mbyllur një kampionat të suksesshëm me ekipin Gjirokastrit pavarësisht rënies së tij nga kategoria. Mesfushori 20 vjeçar ka luajtur 20 ndeshje me ekipin e luftëtarit duke arritur madje të shnoj edhe 2 gola, një kundër Kuksit dhe një kundër Tiranës. Të dy lojtarët janë bashkuar me Amataj duke bindur deri diku trajnerin e Skënderbeut. Mbetet për të parë fakti kontratave të lojtarëve pasi merkato mbetet e bllokuar.